Krahas gripit në Shqipëri së fundmi qarkullon edhe virusi RSV, ose i njohur ndryshe sincitial, virusi prek kryesisht fëmijët duke shkaktuar probleme në rrugët e frymarrjes dhe në sistemin nervor qendror. Rasti pari konfirmuar është ai i një 16 vjeçari, i cili pas përkeqësimit ka hyrë në intubim, ndërkaq tashmë gjendja e tij shëndetësore është stabilizuar dhe i riu ka dalë nga spitali. Ekspert i Institutit të Shëndetit Publik Artan Simaku deklaron se nuk ka vend për panik dhe testimet e kryera gjatë kësaj periudhe për virusin RSV kanë rezultuar negative. Virusi respirator sincitial është një virus i zakonshëm sinor, raste tjera kanë rezultuar negative, prek më tepër foshnjat, prek edhe të rriturit, por tek foshnjat shkaktojnë një klinik mesatare dhe të lehtë, por në raste të ralla mund të shkaktojë edhe një klinik më të rëndë. Por nuk ka vend për shqetësim fare për popullatën. Simaku thekson se mbi zotëruese janë virozat stinore dhe aktualisht jemi në pikun e tyre. Aktualisht ne jemi në pikun e situatës, në rreth 16.000 persona në javë me infekcion respirator të sipërme dhe të poshtme. Për sa i përket nën variantit XBB.1.5 të COVID që qarkullon në Europë, Simaku deklaroi se monstrat janë çuar në laboratorët e referencës, por nuk ka asnjë rast të konfirmuar.